Serbim Miroslav Lajçak gjatë vizitës së tij në Beograd është takuar me ministrin e sapo emëruar të jashtëm të Serbisë Marko Djuric, me të cilin kanë diskutuar për procesin e dialogut. Kështu ka shkruar Lajçak në një postim në platformën X. Ai ka thënë se kanë diskutuar edhe për procesin e integrimit të Serbisë në BE. Në Beograd pata rastin të takohem edhe me ministrin e jashtëm të sapo emëruar Marko Djuric. Ne diskutuam për dialogun dhe procesin e integrimit të Serbisë në Bashkim Evropian. I urova suksese në detyrën e re, ka shkruar Lajçak.